Në të gjitha pikëpamjet Drenica dhe njerëz prej Drenica ka qenë ma të diskriminum. A ka pas simbas teje përkrahje Shaban Polluzha prej popullatës Drenicës? Drenica ka vujt prej komunizmit jugosllav. Prej atij momenti Fadil Gecit Rugova s'ja ka harru emnin. Boll, tha LDK, tha se dojnë me hi n'luftë. Nuk ta ka nalë Ibrahim Rugova pushkën me ja kthy Serbisë. Prej 2014 që jam kryetar i degës LDK-s për Benelux. Adnan pak jem fanatik politik se du fort LDK-n edhe të kësijat nuk i ces, po nuk e mi knaqën 100%. Unë jam shumë kritik ndaj LDK-s në çështje dokumentaritetit. Periudhën mas luftës, sikur se mos t'ishte ti, ish bo një vakum shumë i madh për presidentin. Bahter Ferat Kastrati. Faleminderit shumë. Jemi njas me nder qafsh, kofshi dhe kunë. Për këto dhe shumë të tjera, këtë të shtunë, në ora 21 në KTV, në emisionin Fakte me Adnan Merovcin.